Unë kam besim se ju do ta përdori mandatin tuaj që ju është dhënë nga populli i Kosovës me mençuri dhe ju dëshiroj shumë sukses në punën tuaj. Kofi Annan. Profesor Nexhat Daci propozohet kryetari i Kuvendit të Kosovës. A jeni të gatshëm për të votuar? Lus ata që janë për antarët e propozuar të kryesisë kuvendit, ju lutem ngriteni dorën tani. Me lejonit ju ftoj për zemërsisht zoti Daci që ta zini vendin tuaj të kryesusit në podium. Nuk na urdha fjala si forca dytë politike që jemi në Kosovë, tash unë do të flas. Si pjesë marrës edhe si dëshmitar. Pra, jo vetëm si njerëz që shpalon kujtime. Përfshin kohra ku përthyhen problemet e grumbulluara mbrenda një shekulli. Drejt ju them, nuk ka qenë lehtë për mu dhe s'ka qenë për shumicën, si të shtongun, si ta përshkuj, si ku një njeri që mund shkoj diku një darë se më pa aftu askush. Polarizimi mes strukturave parlamentare ka qenë jashtëzakonisht i madh. Tension shpirtëror. Parlamenti ka qenë mbushur me tituj akademik. Presidenti Rugova, presidenti Thaçi, ka qenë zonja Trajković edhe unë. 99% të deputetëve të këtij kuvendi ishin pa provoj kur s'kishin pa shtet. Nuk është vlerësu puna njerëzve më hershme. Hiç kur. Pa planifikuar dhe fare, ashtu dashti fati që unë t'jam edhe një prej akterve të këti parlamentit. Në vitin 2007, një përherë parë kemi pasur zgjedhje parlamentare me listat hapura. Vetë ekzistenca e lëvizjes vetëvendose këtu në kuvendin e Republikës së Kosovës ka ndryshu shumë qka. Mi možemo da se ne volimo ovako, lično, ali moramo obojica ili obaj da se držimo zakona. Për kohët që unë kam kaluar këtu, sigurisht, momenti vendimtar, më e rëndësishme ka qenë shpallja e pavarësisë të Kosovës. Më kujtohet kom qenë ullur atje, ishim në pjesën e fundit, gati sa si më rëzu me më ratë fekt.